Vlla, si jam muhabeti tash ti vlla. Okej, vlla, tani Tash ti si jam muhabeti, kush është ai pidhrop që pas ka ardhur te lagja jote na ka rraf? Trego të vërtetën. Gjë që kom thonë dhe dje të vërtetën, rob, as po më bo presion njeri, as ka thonë thuj njeri kështu. Vërtetën, vlla. Arkimed Lushën, stresi çunat e lagjës se ka prek njeri me dorë me rob shtëpies, s'bohet Po kush janë këta robqira që pas kanë, s'po marrin vesh tash vlla tash. Tash gazetar Klevio ça flet bëhet e madhe. A më kupton? Edhe regjistrojnë këtë lajmin se kam ja dy fjalë. S'ka le ai pidh motrë mashkull që vjen lagje e na bjen ne apo ça keni diskutu na kanë rrafa, na kanë marrë peng, se unë isha në koncert Saran, dje kom ardhë. Edhe nuk e di, sa po e madhe. Se si bim kuj në qafi herë, e i presim gjithë me të mira, edhe nuk e di nga vinë këto llafe, ja qifsha atë motrën rrencit, ku ta ketë, e ça të ketë ai që e ka shpik këtë muhabet, ai që e ka shpik në radhë parë. Radhë dytë, Laco, Juli është vllai jonë edhe vllai jot. E di ti ke bo burg në Francë, s'ki pse ul Julin, jo bira fundit e kavallit. Juli është vllai jonë, rrit me një lagje dhe nuk nuk ju kuptoj që i ul një shok shumë publik. A kupto Laco? Juli është vllai jonë. A kupto? E nuk o bira fundit e kavallit. Po ça me ju bo ju TikTokut, keni përfundu të bo nga 40 pompa në rrugë, me dënime, a kupto, ju kam sira TikTokut, tashti, dini në rrugë, thot ai, bo 40 pompa dënime, ça me ju thonë unë Laco, ju ka prisht interneti, ju ka prisht TikTokut tonëve, a kupto. Ai të orenxhi dhiu në brek prej dajakut, që ta dini të vërtetën. Dhiu burri, u, dhiu. Kështu që Laco, nuk e di ça ke folë mramë, se ma çunë çunat, Po, E vërteta ndryshe. Kom bo gabime, Nuk ke bon gabim, mos e rruj karin vlla, unë erdha me të thanë trego të vërtetën se s'disha si jam muhabeti. Çunat e kjo e vërteta. Po. Ka prek njeri ty me dorë as i çun lagjës o vlla. Po pra po se. Të shpim këtë thash dhe dje. Ta ma kanë marrë për keqe vlla, se këta kështu i bëjnë muhabete. Po në vërteta është se s'kam prek as Arkimed as një me dorë, rob të Kush janë këta? Se s'po të fjalë. Nejse, nejse. Shina tash nga takun këtë ishin tash jena të shku të lagje, që dy të lagja kena ngecë sot e 30 vjet, na ishim dhe 40 vjet. Kush ka na gjanë të vinë se nas prej mishi jem o vlla, aty rrim. A më kuptove, thjesht më erdhi nati. Su po pak e madhe, jo, po, po, nuk e di, po ja them edhe s'ka pidh motra, s'ka për dal pidh motre, as bir nane që del prej pidh me armë në ranë në lagje, apo me pas punë me ne, se ne nuk i bim kujt qafë, ne rrim punë tonë. A kupto, kështu që, leni llafet e TikTokut, tallaveret e TikTokut, llaga, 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 se kështu kanë me bon, kanë 100 vjet të bon llaga, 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 edhe, edhe vllait tonë, Olsi t'i themi që Juli on vllai jon, nuk është bira fundit e kavallit, Juli. Nuk e di ça keni, o, o vllai jon, lagjen ton, ka bo burg me Olsin Francë. O vllai jon rri me ne 24 orë, nuk e di, na nuk i thom vëllezërve bira fundit e kavallit. A kupton? Edhe shtriuni tani, të gjithë. Laco ik të rujt zoti. Hajde, hajde, takohena. Hallall e paç, hallall e paç u thashë vëlla. Ik të rujt zoti u shpirt, hajde. Kujdes derën, Kujdes derën, hajde. Kur dush kalo kalo, hajde. Kujdes. Kujdes, a mirë. Po, po, respekte çuna. Respekte, çao, hajde. Hajde, kalofshit mirë tash. Edhe.